Kardur momenti pra të bëjt e një video tjetër. Bashorti im ishte në rrugë, më mori telefon, kështu që kam pako. Kush është tani në radhë, kush është tani në radhë, vajza, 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 ua, sa i mejle kam është presim. Okay. Bon. Këtu. Atëhere. Jo. Hapa vendosimin. Atëhere. Të shikojmë filxhanin e zonjës në radhë, nuk më ka nxjerr një pseudonim. Çfarë pseudonimi të gjeun ty e dashur? Po ti je flutur. Atëherë, pseudonimi jot do ta marr nga prallat e bukura, ato të Rapuzelit, pra do të bë pseudonimin Rapuzeli. E ke filxhanin shumë të bukur, e dashur, ke një shpirt shumë, shumë të bukur. Faleminderit për mirëbesimin, faleminderit për durimin që nuk më bëre presion me e-maile. Atëhere, më ke dërguar vetëm dy fotografi, s'ka gjë, e ja të shikojmë çfarë më thua në e-mailin tënd. Po, shumë mirë. Atëhere, të rroj fëmia. E dashur, ke një familje të mrekullueshme, baza e familjes është e pastër, harmoni të plot, jeta jote mund të ketë patur një shtrëngim të vogël para 2-3 muajsh për një farë kohë, pra pak a shumë 7 muaj kështu ke patur një gjendje pak të vështirë, po të më shikosh se si lëviz dorën do kuptosh pra. Por gjithçka është bukur tani, ke njerëz që të duan shumë, i ke rrugët e hapura për gjithçka. Bashkëshorti të do të imase, madje ai mund të shikojë ty dhe si një fëmijë i vogël. Mos u shqetëso që ke pak peshë. Mos u shqetëso. Ke pak peshë, nuk e di pse shqetësohesh me peshën tënde. Mos u shqetëso fare, je shumë e bukur dhe je shumë e ëmbël. Atë që do doja të shikosh pak është shqetësimi që ti ndjen një shqetësim në zemër mbase është për fëmijën. Jo, është shumë mirë, fëmia jote do rritet shumë bukur, do jetë shumë e fat, e të shoqë merë një lajm nëpërmjet një telefonate, keni shumë, jeni një familje që të duan të imash e dashur dhe gëzohem shumë. Do kesh shqetësi deri në shtator, nga shtatori e mrapa shumë gjëra në jetën tënde do t'japin gëzim. Dhe tani gëzim ke dhe harmonike. Nuk e di në anën ekonomike, nuk të del asnjë gjë në lidhje me anën ekonomike, por ajo që shikoj unë është që njerëzit të duan dhe të adhurojnë dhe sidomos nga familja jote, nga familja ku ti ke dalë, do marrësh vesh gjëra shumë të bukura, do marrësh vesh shumë gjëra të mira. Ke një jetë shumë të bukur e dashur, nuk e di pse e ktheve filxhanin, nuk e di a ke ndonjë dyshim, por sinqerisht, nëse ke ndonjë dyshim, është një frikë jotja se mos ndodhin gjëra që kanë ndodhur të tjerëve, por ti ke një të ardhme shumë të bukur përpara. Mars, prilli, maj janë muaj shumë të qetë. Nga qershori ke një rrugë. Në këtë rrugë do të shkosh diku dhe do të kalosh shumë bukur. Kthimi nuk është brenda ditës, mund të jetë pak më vonë, por ti kalon shumë bukur dhe je shumë e gëzuar. Gjithashtu, nga anë e bashkëshortit, ka njerëz të cilët nuk jetojnë me ju, por do të të cojnë në gjëra shumë të bukura, mbadje mund të të vidhin dhe një peshjesh nga njerëz që janë larg. Telefonata që bëhen dhe që bëhen me madhë me dashuri, nuk e di atë shqetësojnë ty, por bëhen me madhë edhe me dashuri, pra nuk ka në një gjithë shqetësojnë për ty. Rapuzel, me të vërtet je Rapuzel, je një princeshe vërtet. Në qoftë se ke dhimbje në zonën e mesit të barkut, këto dhimbje do të mbajnë edhe një ose dy muaj, por nuk janë sëmundje. Kupton? Nuk janë sëmundje. Më shumë del si nervore, si shqetësim, po prapo nuk shikoj arsye që ti jesh shqetësuar. Përse nuk dëgjon fjalë të mëdha, ka gjeste dashurie të pafundme që
të duan njerëzit, ke një 5% dëshire nga anë e bashkëshortit, në qovë sa jesh në kërkim të punë, në kërkim të ndonjë punë, diçka po ndodh në ambjentet e të afërve të ti, pra, nuk e di, diçka e bukur po ndodh, janë të hapura rrugët tuaja, janë të hapura nga gjitha anët, nuk keni pengesa, dhe ti ju më dilni të përqafuar, si çift me fëmijën në mes. E dashur, kjo është filxhanit, nuk kam që, ke vetëm gëzime, ke lajme të bukura, ke dashuri, ke do dëgjosh për një fejes që bëhet nga ana e njerëzve të bashkëshortit tënd, ose mund të jenë njerëz të përbashkët të dy palëve, pra, ke 5% dëshire në lidhje me një çështje e cila ka mbetur mbrapa dhe kanë të bëjnë me bashkëshortin dhe me diçka që doni të bëni këtu e 2 vjet që kërkoni të bëni, pra dhe nuk është bërë akoma, tani keni 5% dëshire dhe kjo i bie nga shtatori pak a shumë. Deri në shtator të jetë bërë. Ke njerëz që janë larg të cilët do dërgojnë fjalë shumë të bukura dhe mbase të dërgojnë dhe një peshqesh nuk të pëlqen shumë, por më besoj që është i shtrenjtë dhe është me vlerë. Ke shumë mirësi. Kështu të pafsha gjithmonë. Në rregull, Rapunzel. Kështu të pafsha gjithmonë. Nuk e di se ku jeton, si është gjendja ekonomike, por nuk më del ngushtë nga ana ekonomike dhe nuk më del ti në punë ose të diskutoni anë ekonomike me njerëzit e tu. U gëzova shumë që pash filxhanin tënd. Shpresoj të jesh e lumtur në këtë moment dhe të jesh e lumtur vazhdimisht. Fëmijën do ta kesh gjithmonë me shëndet, mos ke merak. Mirë, do të dëgjofshim, ky është kanali këtu flasim.